Një dëm i turbuar është shfaqur presidenti i Tiranës Refik Halili në atë që duhet të ishte takim prezantues për trajnerin e ri Zemaria, por rezultoi në një analizë të pasur me akuza për rënien e Bardhë Bluve në kategorinë inferior. Numri 1 i klubeve të kryeqytetas qartësoi se nuk ka aspak ndërmend të largohet nga Tirana dhe se askush nuk i ka kërkuar blerjen e aksioneve. Jam vetë në kalë, dori vetë në kalë, sepse është gjaku im, kontributi im. Kush dojë lëtë këtë i blej aksionet? Në klubin e Tiranës, turp të kënë që meren me mua dhe thonë, çfarë bënë, ku janë financat, janë dashakeqës brënda rrethit të cilët duan të përfitojnë dhe duan të më përbaltin punën, kontributin dhe gjithë të më thonë mundit që kam bërën për klubin e Tiranës. Nuk kam pasur kur një propozim për blerje aksiones ose për falje aksiones ose për bashkëpunim. Ai që ka qenë kontributi i klubit Tiranës, unë ja falë aksionet. Pikërisht po doni, po e them të pare të lutë nurit. Okay, po jo të marrë aksionet e minja të hypin si për meje dhe unë dalë poshtë tyre. Halili nuk nguroj të merte përgjithsin për sezonin katastrofik të 24 herë kampionve, por nuk laj ashtë as administratën dhe akademin, duke deklaruar se klubit do të shrënjoset me themel. Unë maj përgjësit e mija dhe përgjësia me madhe bjenë bi mua, kurse si ne nuk e meritonim që të binim nga kategoria. Por, shumë faktor kanë dikuar, do të thoja që unë do të bëjnë një shrënjosje totalisht të klubit Tiranës. Kjo do filloj nga akademia e klubit Tiranës, që do tjetë 100% jo, po 98% do tjetë gjithë e shkarkuar. Ndërkohë, traneri sapo emëruar Zemaria deklaroi se objektivi numër 1 është rikthimi në superiore dhe gjithashtu edhe promovimi të rinjve. Në që të të ringraciare la società, presidente Refik. Dua të falenderoj klubin dhe presidentin që më dhanë mundësinë të drejtoj një nga skuadrat më të mëdha të Shqipërisë. Për mua është nder pavarësisht vështirësive ku ndodhet ekipi. Kam përvojën e mjaftueshme për të drejtuar Tiranën. Objektivi ynë parësor është të rikthehemi sa më shpejt në superiore dhe duhet të promovojmë të rinjt. Duam edhe ndihmën e tifozëve. Së bashku me Zemarian u prezantua edhe drejtori i administrativ Gerti Dajçi, ndërsa u zyrtarizua edhe drejtori i ri akademisë që do të jetë Sulejman Mema.